Horoskop i ditor, data 17 prill 2024. Abonohuni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe vetëm në Publi Alp për horoskopi dhe materialet të tjera. Shenja e parë zodiakale. Dashi, një prej ka ndaluar, dikush të familje është i frustruar, nëse dëshironi pashje mund të shtyni planet sociale dhe të kthejnë në botën tuaj profesionale. Në fund të fundit, ajo nuk do të bëhet vetë. Demi, një partner është i kujdesshëm dhe mbështetës, ju nuk mund të imagjinoni veten si të lumtur me dikën tjetër. Jeni në dashuri apo jeni beqar, do të tërhiqet në mënyrë intuitive nga dikush që dallon nga turma pjesa tjetër e njerëzve. Binjakët, fleksibiliteti është pa që rëndësishëm sa paga dhe kështu që i përket për i shpërive të punojzve. Nëse punës juaj nuk e do këtë, atëherë mund të gjeni vete duke kërkuar në një pun tjetër. Nëse keni në indikim në vëndin e punës, organizoni takime dhe bini në akord për ndryshimet që mund të bëhen. Nga fornja, mos të tundoni ti nxitoni gjërat me një partner të ri. Nuk mund të prisni nga ata që kryejnë aktivitetin që është shumë të rëndësishme për ju sepse i kuptojnë. Kështu që jeni shumë duke shpresuar se ata do të respektojnë dëshirat tuaja për të vazhduar një traditë familjare. Luani, a mund t'i besohet një kolegu, ju nuk e dini dhe nuk jeni të sigur nëse i besoni pra t'i që po thonë. Të tjerët që i mbështesin apo t'i shtyjnë, do të mbështesin vendimet e tyre. Ju gjithashtu keni patur shumë përgjegjësi të saktë, kur jeni llogaritë të sinqertë. Virgjëresha, po filloni të kuptoni se si duhet të ishni dorë nga disa angazhime që më bëhen të tepërta për ju. Nevojitet më shumë relaksim për të ruajtur shëndetin tuaj. Ju udhëtim kënaqësie do të tingulloj si një ide e mrekullueshme. Peshorja, nuk do të jetë planifikuar, por mund të ndeshni me dikë që nuk e keni parë për një kohë të gjatë. Ndarja e fundit mund të ketë qenë e tensionuar ose të ndosur në një farë mënyre. Kjo ka bërë që të shmangni njëri tjetrin, por tani keni filluar të flisni përsëri. Akrepi, para do të bëhet të disponueshme për të nisur një projekt dhe i cili synon të përfitojë në komunitetin tuaj. Ndihma po vjen dhe ka një ndjenjë të re optimizmi rreth jush. Shigjetari, zgjidhni fjalët me kujdes për të shmangur keqkuptimet. Skenat e shumtuara apo dhe përballje ju nuk dëshironi që ti të rrethoni me një mik të dashur apo dhe të ndjeshëm. Qëndroni veçanërisht me takt kur jeni në shoqërinë e miku ose të afërmi që i dini që është i ndjeshëm dhe i prekshëm. Bricjapi, shqetësimi dhe stresi ju pengojnë që të përfitoni sa më shumë kajoj që jeni këtu dhe tani. Është e vështirë që të relaksoni dhe të qetësoni emocionet tuaja, një mënyrë për të përballur me përshtatjen e fokusit tuaj. Ujori, keni qenë me shumë ndikim se sa kuptoni në situatë grupi. Njerëzit ju respektojnë për aftësitë tuaja me përvojën e kaluar, një vepër e mirë që keni bërë dikur me autoritet që nuk është harruar. Ata do të ngrihen për t'ju mbrojtur një debat të vendit të punës. Peshit, suksesi po ju ndryshon, lavdërimi për gjithçka që keni arritur së fundi do të sjellë një pravër shtesë në hapat tuaja. Jeni më të vetëdijshëm për atë që jeni dhe në fakt do të jeni në gjendje që të bëni çdo listë të mundshme të arritjeve tuaja.